Me 7 nëntor të vitit 1925, Ministri Financave Suleiman Starova u gjendi gozhduar nga pyetjet e deputetëve që kërkonin shpjegime për një kontratë kongjesionare specifike. Ato të demontimit të municioneve që ushtrite huaja kishin lënë në vend pas largimit në përfundim të luftës së parë botërore. Kontrata ose kohë zotroi nga një italian i quajtur Ricardo Levante, që kishte bler kompaninë dhe koncesionin nga një shqiptar. Kompania në fakt kishte një emër jo të mirë sepse gjatë procesit të demontimit të municioneve, një pakujdesi kishte shkaktuar një tragjedi të rëndë, duke sjellë vdekjen e punëtorëve si pasojë një shpërthimi të fortë. Ministri i Financave Suleiman Starova në seancën e pasdites së 7 nëntorit 1925 i kërkoi anulimin e kontratës, por shpjegimi i tij ishte se në këtë rast kontrata nuk mund të anulohej. Kjo sepse ministri paraardhës kishte firmosur një klauzol specifike që bënte të pamundur anulimin e saj. Largimi ushtrive të huaja nga Shqipëria në përfundim të luftës së parë botërore solli që në Shqipëri të kishte shumë mbetje materiale ushtarake në vend. Dhe në fakt, qeveria e parë pas luftës vendos të marrë disa masa për të vendosur kontroll jo vetëm mbi këto materiale, por gjithashtu dhe mbi municionet që kishte në Shqipëri. Dhe në këtë kuadër kemi një fushatë çarmatimi, por gjithashtu dhe të mbledhjes së municioneve dhe materialeve të ushtrive të huaja. Për herë të parë ne sot do të sjellim një koncesion të viteve 20 që analizon mënyrën si u demontuan këtë armë, por mbi gjitha historinë e një fabrike që shpërtheu duke shkaktuar vdekjen e punëtorëve të kësaj fabrike. Por para se të ndalemi tek ky koncesion, çfarë ndodhi në Shqipërinë e viteve 20, kur sapo kishte përfunduar lufta e parë botërore? Lufta e parë botërore apo siç njihet ndryshe dhe si lufta e madhe përfshiu gjithë botën nga viti 1914 deri në vitin 1918. Kjo luftë i kushtoi jetën 20 milion njerëzve dhe përfshiu 6 kontinente. Lufta do të shpërthente pas atentatit vdekje prurës në gushtin e vitit 1914, ku nacionalisti serb Gavrilo Princi vrau trashëgimtarin e fronit austrisë Franz Ferdinandin. Ky atentat solli dhe shpallin e luftës nga perandoria austro-hungareze ndaj Serbisë. Lufta do shkaktonte shpërbërjen e 4 perandorive, perandorisë austro-hungareze, Prusisë, perandorisë osmane dhe Rusisë. Shqipëria gjatë luftës së parë botërore do të administrojë nga ushtritë huaja, të cilat në thelb do t'i përgjigjeshin ushtrive të vendeve fqinje që kishin pushtuar territorin shqiptar. Në qershor të vitit 1915, forcat ushtarake serbe pushtuan Shqipërinë veri lindore, duke arritur deri në afërsitë të Durrësit, ndërsa ato malazeze pushtuan Shqipërinë veri perëndimore. Ushtrit serbe dhe malazeze u detyruan të tërhiqeshin nga territori shqiptar nga presioni i ushtrisë austro-hungareze, që në janar të vitit 1916 krijoi zonën austro-hungareze të pushtimit. Në korë që ishin futur trupat greke ndaj dhe në vitin 1916, në territorin shqiptar do të futeshin repartit e ushtrisë franceze që do të largonin nga andej trupat greke. Në dhjetor të vitit 1916, në Korçë do të shpallej krahinë autonome e do të niste administrimi francez i rajonit. Ndërsa në rajonet e Vlorës, Tepelenës, Përmetit dhe Gjirokastrës, do të futeshin trupat italiane që shpallën unitetin dhe pavarësinë e Shqipërisë nën patronazhin e mbretërisë së Italisë. Gjatë qëndrimit të tyre në Shqipëri, ushtrit sollën me vete edhe njësër materiale që objekte që jo vetëm ushtarake, ndërkohë do të merrni edhe njësër punimesh konkrete për ndërtimin e infrastrukturës së transportit dhe komunikimit. Vëmendje do t'i kushtoj edhe ndërtimit të objekteve si banesa, spitale, fabrika, shkolla e tjerë, që do të përdoreshin si për qëllime ushtarake ashtu dhe për qëllime civile. Ushtria italiane do zbarkonte në Vlorë duke pasur prezencë në një sipërfaqe të konsiderueshme të rajonit, duke nisur nga një batalion në vitin 1914, por të vijuar me zbarkimin e rreth 100.000 trupave në vitin 1915. Mes dinamikave të vrullshme e ndryshimeve të shumta në aspektin geopolitik, prezenca trupave italiane në zonën e Vlorës do të vijonte deri në vitin 1920, kohë kur u zhvilloi që njësi lufta e Vlorës së zgjati 3 muaj, e ku trupat italiane u detyruan të tërhiqeshin.
Italia do të ngrinte në vitin 1920 një komision të posaçëm për të hetuar mbi shpenzimet e luftës. Komisioni u ngrit me ligjin e 18 korrikut të vitit 1920 dhe kishte në përbërje 30 anëtar, nga të cilët 15 ishin senatorë dhe 15 deputet. Ky komision kishte detyrën që të nxjerrte të gjitha detyrimet financiare që rrinin nga shpenzimet e kryera nga administratat e ndryshme publike, kontratat e nënshkruara e tjerë. Në vitin 1922, komisioni u ndan në 6 nënkomisione secili me kompetenca specifike. Nën komisioni parë ishte ai për Shqipërinë dhe shqyrtoi shpenzimet e përgjithshme të trupave, rezervat, shpenzimet sekrete për Shqipërinë, Sirinë, Palestinën, Libinë e tjerë. Raportet ju paraqiten dhomës së deputetëve në vitin 1923. Komisioni hetimor për shpenzimet e luftës ka marrë në shqyrtim për pjesën e kompetencës së tij zhvillimet në Shqipëri. Hetimet kanë qenë të vështira dhe është dashur mbledhja e burimeve e provave të ndryshme, mes të cilave atyret e Ministrisë së Jashtme, ato që vareshin nga Ministria e Luftës dhe e Marinës, Presidenca e Këshillit ka pasur dëshmitar të shumtë dhe në fund është bërë edhe një hyrje në Vlorë dhe në lokalitetet kufitare ku janë bërë konstatime të çmueshme, të vlefshme për të plotësuar gjykimin e komisionit. Relacioni 20 faqesh ku jepen të përmbledhura gjetjet për Shqipërinë, analizon zhvillimet politike, kontekstin e tyre, por më së shumti i kushton vëmendje mënyrës se si janë shpenzuar fondet gjatë qëndrimit të ushtrisë italiane në Shqipëri. Një nga çështjet që komisioni mori në shqyrtim ishte bilanci i shpenzimeve të përgjithshme të luftës në Shqipëri. Nga kontrollet e kryera pranë Ministrisë së Luftës dhe Marinës, pranë thesarit të shtetit e kalibrimit nga zyra llogarive të Italisë, në vitin 1921, ishte realizuar dhe një fature për afër të kostos së pranisë në Shqipëri. Raporti i komisionit hetimor vitënton faktin se nuk ishte lehtë për komisionin që të përcaktonte me saktësi koston e të gjithë ekspeditës ushtarake në Shqipëri. Ndryshe nga sa kishte ndodhur me dokumentacionin e ruajtur në institucionet italiane, në Shqipëri ishin shkatruar apo humbur dokumente të shumta të llogarive, shpenzimeve për mbajtjen e trupave, spitaleve, kantiereve, anijeve e tjerë. Megjithatë, bilanci që përmban raporti është si më poshtë: shpenzime për administratën e luftës, 1.5 miliard lira. Shpenzimet e kryera për administratën e marinës, 350 milion lira. Shpenzimet e kryera nga Ministria Punëve të Jashtme, 3.250.000 lira. Kosto e anijeve të humbura në erët e Shqipëris nga operacione ushtarake detare, 51.758.300 lira. Totali shpenzimeve llogaritë 1.9 miliard lira. Kjo tabeli ishte artuar me përafërsi nga zyra shtetërore e llogarive dhe ishte plotësuar nga hetimet direkte të kryera nga komisioni. Megjithatë, në relacion antarët e komisionit parlamentar evidentojnë se shpenzimet e treguara janë shumë larg realitetit. E në këtë rast, në faturën e luftës futen sendet e humbura, fondet e shpërdoruara apo investimet e kryera në Shqipëri që duhet të përfshiheshin në faturën e përgjithshme. Në relacionin e komisionit hetimor evidentohet se rrugët në Shqipëri janë gjigante dhe se akset kryesore janë ndërtuar të gjitha me bazament artificial me një gjerësi nga 5 deri në 8 metra. Në total, raporti evidenton se gjatë kësaj periudhe ishin ndërtuar 546 kilometra rrugë. Administrata ushtarake kishte ndërtuar një rrjet rrugëror të konsiderueshëm tip Dekovil, i cili konsiderohej në eficiencë perfekte dhe lehtësisht i çmontueshëm. Gjatësia e rrjetit tek rrugëdhor ishte 100 km e 244 metra. Kjo linjë Dekovili arrinte vlerën e 100.000 lirave për kilometër dhe pasuria e rrugëdhorë lënë shqiptarëve kishte vlerën e 10 milion lirave. Trupat e gjenjës nga ana tjetër kishin montuar një linjë të përhapur telefonike në komanda të ndryshme dhe një linjë kolosale telegrafike me një central të madh elektrik me shfrytëzim të rregullt. Rreth 3.000 km në total ishte sipërfaqja e këtij rrjeti. Në raport evidentohej se një përfaqësues i konsorciumit të materialeve telegrafike telefonike u kthye në Vlorë dhe ndërtoi pemën në të gjitha linjave dhe i vlerësoi në 7 milion lira.
Ushtria italiane kishte në përdorim 9 teleferik që i përdorte për transportin e materialeve dhe njerëzve në zonat e vështira për transport. Vlera përgjithshme e tyre sipas komisionit shkonte në 1.800.000 lira. Shumë prej këtyre teleferikëve janë çmontuar dhe zhvendosur nga autoritetet shqiptare. Në Vlorë shprehnë se janë vjedhur, por për dy prej tyre i kemi parë pra një postë gjendarmerie, shkruajnë në raport. Gjatë tërheqjes, trupat italian lanë pas sidomos në kohën 115 në Tepelen, një material automobilistik me vlerë të madhe. Në listën e këtyre materialeve ishin 55 autokarro, thuajse të gjitha të tipit Fiat. 452 goma e koperton, 540 pompa ajri dhe një serë materiale të tjera, oficine dhe pjesë këmbimi. Kjo pasuri automobilistike braktisur të shqiptarët, sipas komisionit, kishte vlerën disa milion lirave. Kras materialeve të tjera pas largimit nga Vlora, italianet lanë pas një seri armatimesh dhe municionesh. Referuar të dhënave të Komisionit Hetimor të Senatit Italian, gjatë tërheqjes trupat ushtarake lanë pas 11 topa të artilerisë rënd, 16.000 fishek, një sasi të madhe baruti që ruaj në kampet e ushtrisë italiane e tjerë. Vetëm në një natë, në kampin e ushtrisë në Vlorë u morën nga forcat kryengritëse shqiptare rreth 8.000 kg eksploziv, që do thotë se sasia ka qenë shumë herë më lartë. Hetuesit italian që erdhën në Shqipëri shprehen se nuk mundën të bëjnë hetime të plota lidhur me sasinë e armëve dhe municioneve që lanë pas në Shqipëri, për faktin se kishin hasur pengesa nga autoritetet shqiptare. Në listën e materialeve ushtarake që italianët e llogarisnin së dëm, ishin edhe marrëveshjet që kishte pasur mes dy vendeve për dhënien e më shumë se 3.000 armëve, 10 mitralozëve të tipit Fiat, si dhe të qindra mijëra gëzhojave që mbusheshin me barut për t'u kthyer në fishek. E gjithë kjo sasi armatimesh e municionesh, pas largimit të ushtrisë italiane mbeti në duart e popullatës shqiptare. Gjatë luftës së parë botërore, austro-hungarezët administronin veriun e vendit dhe zonën e ulësirës perëndimore deri në Vlorë. Prezenca austro-hungareze në Shqipëri do zgjasë nga janari vitit 1916 deri në nëntorin e vitit 1918. Ardhja e tyre në Shqipëri nuk u karakterizua nga përplasjet armatosura, madje pati edhe një ftesë publike nga ana krerëve lokal për popullatën, që i prisnin austro-hungarezët si cilimtar dhe jo si pushtues. Vetëm një incident i rënd do të ndodhte në Lur, duke sjell jo pak debate mes administratës civile dhe asaj ushtarake austro-hungareze. Në këtë kontekst, në qytet kryesore ku ishin prezente forcat austro-hungareze do zhvilloheshin ceremonitë të posaçme për pritjen e trupave austro-hungareze. Gjatë qëndrimit në Shqipëri, austriakët konsiderohet se kanë ndikuar shumë me projektet e tyre infrastrukturore. Sigurisht ato kishin qëllime ushtarake, por përfitimet do të ishin të dyanshme. Studiuesi Elena Kutaqi në librin e saj Administrimi i Shqipërisë nga Austro-Hungaria jep të dhëna se sa ishin investimet austriake në Shqipëri. Referuar këtij studimi, totali investimeve arrinte në 62 milion korona. Të gjitha komunikacionet së bashku shkonin në 739 kilometra. Ushtria austro-hungareze u largua nga Shqipëria në nëntor të vitit 1918, pas thuajse 3 vitesh në Shqipëri, duke lënë pas një sipërfaqe të konsiderueshme rrugësh e një sër materialesh të karakterit ushtarak, që më pas do të vijonin të përdorishin nga popullata shqiptare. Krajina e Korçës gjatë luftës së parë botërore do të administrohej nga francezët. Forcat franceze do të futeshin në Korçë në tetor të vitit 1916 për të larguar forcat greke që i kishin pushtuar. Në këtë periudhë do shpallej Krajina Autonome e Korçës. 14 përfaqësues të Korçës dhe koloneli francez që drejtonte trupat ushtarake do të nënshkruanin protokollin e shpalljes së Republikës Autonome. Themistokli Gërmenji do të ishte prefekti i policisë.
Francezët së bashku me autoritetet lokale do të nisnin të organizonin një republikë të mirë fillë brenda në Shqipëri. Me monedë lokale, rregulla e ligje që vepronin njësoj si një shtet. Riorganizimi i administratës lokale do qëqërojnë dhe nga vendosja rregullave fiskale, mbledhja taksave, lufta kundër kontrabandës dhe investime infrastrukturore. Të ardhurat bugjetore do të rriteshin gjatë kësaj periude, pasi të gjitha zonat e administruara nga francezët paguanin taksat. Nga ana tjetër, ushtria franceze do t'i kushtonte gjithashtu rëndësinë ndërtimit të rrugëve dhe pse ushtria e saj kishte më pak territor në administrim në krahasim me italianët dhe austriakët. Gjatë administrimit francez do të ndërtoheshin rrugët nga Korça në Sarand, nga Korça në Florina, apo rrugët që lidhnin Korçën me Pogradecin. Të gjitha rrugët dhe ura që lidhnin fshatrat me Korçën e Pogradecin do t'i nënshtroheshin rekonstruksionin ndërsa ndërtesat publike do të merremetoheshin. Gjithashtu ngrit rrjeti telefonik e telegrafik që lidhte Korçën me qytetet e tjera. Rëndësi të madhe francezët i dhanë dhe studimeve gjeologjike për pasuritë natyrore të vendit, pa lënë pas dhe zhvillimin e sektorëve të tjerë si arsimi, bujqësia apo zhvillimi shoqëror. Veç këtyre veprave të karakterit civil dhe ushtarak, para se të largoheshin nga Shqipëria, administrata franceze do të rrinte në arkën e shtetit më shumë se 2 milion franga. Largimi ushtrive të huaja nga Shqipëria bëri që në vend të mbeteshin pas shumë muhekuriste që nga shinat e degovilve të ushtrisë austro-hungareze asaj italiane, telat me gjëmbë, makina deri dhe gjyre topash, armë dhe fishek të shumtë. Një pjesë e madhe e materialeve u përvetësuan nga banorë të ndryshëm që i përdoren ato për ndërtime banesash apo për qëllime të ndryshme. Në fillimin e viteve 20, kur në vend nis një periudhë stabiliteti, qeveritë u përpoqën që të vendosin rend. Një nga veprimet më të para që ndërmori qeveria dalë nga Kongresi i Lushnjës, ishte vendosja e kontrollit mbi armët dhe municionet që zotëronte popullata, duke ndërmarr fushata qarmatosje të vazhdueshme, e nga ana tjetër duke vendosur nën kontroll çdo sen të braktisur nga ushtritë e huaja, që më pas u cilësuan dhe si pasuri e shtetit shqiptar. Kjo çështje trajtohet gjithsesi nga gjyqshkozat e financave të Shqipërisë. Ai evidenton se materialet ushtarake të lëna nga ushtritë e huaja u shitën në ankan dhe ko pas kohë në bazë të urdhëresave qeveritare. Me lirimin e Shqipërisë nga të huajt në vitin 1920, populli nisi të mbledh materialet luftarake të mbetura prej tyre dhe dishes brenda e jashtë shtetit pa ju nënshtruar ndonjë rregulli. Në ato momente, qeveria ka marrë një vendim më 21 dhjetor të vitit 1920, me të cilin detyronte ngarkimin e të tilla materialeve me 5% taks eksportimi kur ato niseshin jashtë shtetit. Këto lloj materialesh përbëheshin prej gjylesh, fishekësh e të tjerë. Përveç këtyre, kishin mbetur edhe shumë material rrugës si baza dekovili. Ky lloj materiali ish grabitur më tepër se çdo gjë tjetër, duke u përdorur si lënd ndërtimi, huaj ngardhesh e të tjerë pa ndonjë dobi të shtetit. Qeveria mbi informatat e zyrave të qarkut për t'ia prerë hovin dëmeve të tilla në vitin 1921 vuri dispozita penale duke aplikuar ligjin e datës 27 nëntor 1921 mbi dënimin e grabitësve të materialit. Të gjitha këto nuk ishin mjaft për rregullimin e çështjes me shumë rëndësi e vleftë të materialit në fjalë. Duheshin urdhërime esenciale, lipse i një plan punimi për mbrojtjen e kësaj pasurie të shumtë. Kjo arsye e shtyu qeverinë që të marrë një vendim tjetër me datë 16 korrik 1923, i cili cilësonte materialet, caktonte mënyrën e veprimit për çdo kategori të tij si më poshtë. Materiali i lënë prej ushtrive të huaja në Shqipëri ndahet në 3 kategori: materiali që ushtritë e huaja i kanë shitur privatëve, material i lënë në vlorë dhe material i lënë pa i dorëzuar askujt. Pra, në pikpamje juridike, materiali i pikës së parë, në qoftë se provohej me ndonjë dëftesë se është blerë prej autoriteteve ushtarake ose prej ndonjë oficeri, t'i njihet zotrimi blerësit. Materiali i vlorës të rregullohet në bazë të protokollit të posaçëm. Sa për materialin tjetër, ai është pasuri e shtetit. Asnjë prej popullit nuk mund të vendosë dorë mbi të. Kësi lloj materiali, kudo që ta gjej, në dorë të kujt do ta konfiskoj. Domethënë, materiali që gjendet në rrugë, male e fusha e të tjerë, mblidhet nga qeveria dhe përdoret sipas nevojës, si dhe ai që gjendet në duart e privatëve e që nuk kanë një dëftes, por që e kanë të blerë, konfiskohet.
Në këtë mënyrë, shteti shqiptar vuri nën kontroll të gjitha materialet e lëna pas nga ushtritë e huaja. Nga kjo urdhëresë, u përjashtuan vetëm banorët e Elbasanit që amnistoheshin për faktin se kishin marrë hekurat e dekovilve dhe i kishin përdorur për ndërtime godinash. Arsyeja ishte se në vitin 1921, banorët e Elbasanit ishin dëmtuar nga tërmeti dhe si rëdhoi ata u falen nga kjo dispozitë që ngarkonte penalisht ata që kishin uzurpuar pasurinë e ushtrive të huaja që tashmë do t'i përkisnin shtetit shqiptar. Në vitin 1924, qeveria Fanolit bëri një dekret ligj të posaçëm sipas të cilit do të shiteshin të gjitha gjylet dhe municionet e ushtrive të huaja dhe të ardhurat e siguruara do t'i kalonin Ministrisë së Luftës. Kjo e fundit do t'i përtorte për të bërë investime ushtarake për ushtrinë shqiptare. Por nga kjo qeveri u vendos dhe shitja në ankande anive të mbytura të ushtrive të huaja. Në vitin 1925, kur ishte vënë nën kontroll kjo pasuri e shtetit shqiptar, nis një fazë e re ajo e dhënjes me koncesion të këtij shërbimi. Pra qeveria shqiptare vendosi të japë me koncesion mbledhjen e gjyleve dhe municioneve të ushtrive të huaja dhe shitjen e tyre jashtë vendit. Koncesionin e fitojnë dy ushtarak, ku më i njohur është Etem Toto që në atë vit sapo kishte marrë gradën e togerit. 10 vite më vonë Toto do të bëjë ministri i Brendshëm i Shqipërisë dhe në fund do të humbiste jetën në ngjarje që njihen si kryengritja e Delvinës së vitit 1937. Koncesioni parashikonte ekskluzivitetin për mbledhjen dhe eksportimin e gjyleve, fishekve dhe municioneve eksploziv që ndodheshin në Korçë, Vlorë dhe kudo tjetër ku ushtritë huaje kishin lënë pas të tilla. Menjëherë pas marrjes së koncesionit, bashkë aksioneri shqiptar i Totos vendos t'i jap pjesën e tij të aksioneve në shtetës italian të quajtur Ricardo Levante. Në bazë të kësaj kontrate ata vendosin të ndërtojnë në Durrës në një zonë të banuar fabrikën e demontimit të armëve. Arsyet se pse fabrika e demontimit ishte në Durrës kishte të bënte me faktin se në këtë mënyrë do të ishte më lehtë eksportimi i tyre në Itali. Referuara gjishkozës, nga ky aktivitet siguroheshin të ardhura për arkën e shtetit. Për çdo metal fishekësh dhe hekurash të tjerë, tarifa doganore ishte 2000 franga ar për çdo kuintal. Për gozhojet e fishekëve, pushk dhe mitraloz, tagri doganor ishte 15 franga ar për kuintal. Ndërsa për plumba baruti dhe pjesë të tjera fishekësh, paguaj 1 franga ar për kuintal. Procesi i grumbullimit të armatimeve dhe municioneve të ushtrive të huaja nëpër Shqipëri do të rezultonte një proces i rrezikshëm. Në raportime të ndryshme ushtarake të kohës gjenden mjaft njoftime për vrasje, plagosje ushtarakësh apo qytetarësh gjatë procesit të transportimit të municioneve të ushtrive të huaja. Koncesioni për demontimin e armëve dhe fabrika e ngritur në Durrës për këtë qëllim i jepet një shqiptari dhe një italiani, por diskutimet parlamentare të nëntorit të vitit 1925 hedhin më shumë dritë se çfarë ka ndodhur realisht me këtë koncesion. Për të njoftimeve zyrtare për ekzistencën e kësaj kontrate, një fakt pak i njohur është se fabrika e demontimit të armëve në Durrës shpërthen duke shkaktuar viktima. Kompania përfundon në gjyq me detyrimin për të dëmshpërblyer familjarët e viktimave. Janë të pakta të dhënat për atë që ka ndodhur konkretisht gjatë demontimit të armëve në fabrikën e Durrësit. Por diskutimet parlamentare të 7 nëntorit të vitit 1925 hedhin më shumë dritë në atë që ka ndodhur. Me 7 nëntor të vitit 1925, deputetet mbledhen në seancë plenare në orën 15:30 minuta. Ministrit e Financave Sulejman Starovaj kërkohet llogari sepse fabrika e demontimit është në zonë të banuar në Durrës, sepse nuk është anuluar kontrata me kompaninë e demontimit dhe se çfarë po ndodh me familjarët e viktimave të shkaktuara gjatë shpërthimit të fabrikës. Se nuk anullohet kontrata e shitjes së materialit eksploziv që qeveria ka lidhur me zotin Ricardo Levante kur afati kontratës ka shumë kohë që ka kaluar. Me të vërtet në kontratë është një nen i cili thot se i kontraktuemi, në qoftë se brenda 6 muajve nuk e qit lëndën jashtë Shqipëris, qeveria ka të drejta prish kontratën
dhe kështu kjo kontratë kishte marrë ngjyrën e anulimit. Por ish-ministri, zoti Mufid Libohova, kishte prunë një shtim në kontrato, se kur ish sipërmarrësi i këtij materiali, zoti Avni Delvina, ja kishte shitur zotit Ricardo Levante me të cilën zgjatohej afati i nxjerrjes jashtë të materialit deri më 31 dhjetor 1928 dhe të cilën e ka akseptuar ish-ministri me nënshkrimin e tij. Kështu që unë të ardhur në fuqi kërkova këtë kontrat që ta anulloja, ku pash se zoti Mufid Libohova na kish lidhur këmbë krye bashk, se si thash, kish lidhun kontrat të dytë. Sot po ndodhem përpara një pyetje e cila rrjedh nga veprimet e ish-ministrit. Megjithkëtë, në qoftë se na premton ligji, këtë kontrat do ta prish, meqense prishja e saj është në interes të shtetit. Në qoftë se çështja ka rrjedhur kështu siç thot ministri, atëherë propozoi që ky akt t'i referohet Komisionit Hetues Parlamentar që është duke shqyrtuar veprimet e ish-ministrit të Financave. Pse ju dorëzua zotit Levante materiali eksploziv i depove ushtarake kur këto nuk përmbaheshin në kontratën e parë dhe pse nuk u shitën me adjudikat duke qenë të sigurt se do të gjenin një vlerë më të lartë? Pse nuk detyrohet zoti Levante të largoj depon e materialit eksploziv larg qytetit të Durrësit sipas kontratës? Çmasa mori ministria për të detyruar zotin Levante që të paguajë shpërblimin fëmijëve të punëtorëve që u vranë dhe u plagosën në Durrës kur zbërthenin municionin e gjyleve, siç bën fjalë kontrata në to? Zotrinj, po më bëhen pyetje për gjëra që janë bërë në kohën kur unë nuk kam qenë ministri i financave dhe të cilat nuk më përkasin mua. Në është se duan të marrin informata, mundet që ti kërkojnë nga ish-ministri, ku do t'i marrin më të gjëra. Po prapë them se kësaj shoqënie të huaj, të zotët e kontratës i kanë punuar të 99-tat e i kanë rrjepur gjysmë milion franga. Pra u lutem të më thonë, a është digniteti i shtetit që një shoqërie të huaj që janë bërë kaq vepra skandale t'i prishin edhe kontratën? Kur është lidhur kjo kontratë është marrë edhe mendimi i Ministrisë së Financave dhe është pyetur edhe komanda e fuqisë armate, e cila është përgjigjur se gjylet që nuk mund të përdoren. Dhe në kontratë më duket se thuhet që tër gjylet që ndodhen në Shqipëri dhe që nuk mund të përdoren. Mbi këtë, Këshilli Ministror ka interpretuar, duke i përfshirë edhe ato gjyle që ndodhen në depo. Sa për çështjen e shpërblimit të fëmijëve të punëtorëve që u vranë, le të ketë durim zoti Javer, derisa të marrë fund gjyqi, mbasi aktet relative i janë referuar gjyqit. Seanca plenare e drejtuar nga Kostaq Kodha u mbyll në orën 20 të mbrëmjes. Në kohën që bëheshin këto diskutime, Parlamenti kishte ngritur një komision i timor të posaçëm që po hetonte ministrin e Financave Mufid Libohova për çështjen e koncesionit të Bankës së Shqipërisë. E ashtu sikurse kishte paralajmëruar në diskutimin e seancës plenare, çështja e koncesionit të fabrikës së demontimit dhe eksportit të municioneve të Durrësit bëhet objekt i komisionit të timor të ish-ministrit Mufid Libohova. Por në raportin përfundimtar të këtij komisioni timor, çështja e koncesionit për gjyre dhe roli që kishte luajtur ministri më parshëm i Financave për këtë kontratë nuk u hetua. Raporti hetimor për ish-ministrin e Financave u mbyll në muajin nëntor dhe çështjen e koncesionit për demontimin e armëve përfshiu në listën e çështjeve të pahetuara nga komisioni.